Një zanat në jetë nuk të lasë njerë pa bukë. Kjo është një thënie e vjetër që merr më shumë kuptim në këto kohë të vështira që po jetojmë. Finomekaniku Ali Topi prej vitesh e ushtron aktivitetin e tij në një dyqan të vogël në zemër të qytetit bregdetar. Ky profesion ka të bëjë me punimet e imta, siç janë rregullimi i syzeve. Në një bashkëbisedim për Adrianet, ai tregon se këtë profesion e ka trashëguar nga jati, për të cilin flet me një krenari të veçantë. Ky profesion im çik në duket çuditshme, fjalë finomekanik, por meqen se ka të bëjë me punimet e imta, dashi pa dashi, ky është termi më i përshtatshëm. Pra mekanika e imët, ose që e themim në termin qik më modern kështu, finomekanika. Unë që prej vogël jam marrë me punimet e imta, sepse i madhi ndjeri ka qenë një nga finomekanikët, jo se du të mburë se është i madhë, por sepse ka qenë shumë i përgatitur në këtë drejtim, i përgatit i jeta, dhe ka qenë edhe me zënë lidhe me riparimin e aparateve fotografik në atë kohë. E kemi qikë si të rëshkim nga familje që të bëjmë ato profesionet që nuk i bënë gjithkush. I matë që është Gjemal Topi, me qenë se nisi historie me ti matë, që unë e kam burri të flasë për te, kërku gjithmonë shkojnë në gjurëm të ati, si për pjesën profesionale edhe për pjesën shoqërore, për emrin që ka pasë në shoqëri. E kam përmburri sepse unë rrjedh nga një baba që përveç se ka qenë një prind i mrekullueshëm për ne si çdo prind, dhe që kanë të drejtë fëmijët ose detyrim që të mburren me figurën e babait, ashtu edhe unë për ato gjërat mira që ai ka lënë. Radhë parë na ka dhënë edukatën familjare. Jemi që të gjithë familjar me fëmijë, me përveç kësaj anën shoqërore ka lënë një emër jashtëzakonisht të mirë. Pse pjesa profesionale nuk diskutohet, por ne e buk ajo pjesa që ai ka qenë talent i rrallë në këtë drejtim. Nga 5 fëmijë që jemi ne, unë dhe vllai i tretë kemi trashëgu këtë pjesën e mekanikës imët. Ai ka punuar në industri, vllai i tretë, edhe në punën e vet ka qenë me titull mjeshtër. Dhe kohët e fundit ka pas edhe ka një dyqan, si që kam edhe unë, dyqan të riparimit të syzëve, a i bënë edhe qelësa, po këtë dionë, sepse dashur për dashur kohë ka ardhë sot që të zgjedhësh atë rrugë që tjep me hangër, se këtë ka kapitalizmi, nuk jemi mos si që ka qenë kohën e më verit që edhe mos punoje me relek, kurse sot duhet bësh katërsh që të nxjerrësh fitimin për tjetu. Edhe falë Zotit, jetoj mirë. Si çdo profesion ka vështirësitë e veta, por e rëndësishme është të demonstrosh që je i aftë, shprehet mjeshtri Topi. Si çdo vend tjetër, qoftë edhe unë kam punuar edhe në Itali, që të bësh një punë si profesionist i lirë, se edhe atje kështu kam qenë, profesionist i lirë, duhet në radhë parë të demonstrosh që je i aftë. Dhe duhet përhapet fjala, siç e thotë italiani, passa parola. Duke u përhap fjala bën emër të mirë dhe pastaj klientët i ke të sigurt. Sigurisht, duke vazhduar cilësinë e mirë të punës, se përndryshe nuk për çfarë do të vijë tjetër nëse është një shprehje italiane që mund të them drejtën e kam lexuar në Facebook që po citoj një dy fjalë italiane dhe pastaj përkthimin në shqip. Nëse se un profesionist ti sembra caro e perché tu non sai che danno ti fa un incapace. Apo thon shqip, nëse një profesionist, në qofë se punë e një profesioniste të duket e shtrejt, ti nuk e din se sa dëmë të bën një inkompetent, sepse fjallë e vërtet nuk ishte inkapace, për ishte inkompetent. Pra, qarë dëmë të bën një që nuk është kompetent. Në rrasin tim përkthejet në këtë mënyrë, qoftë kur unë kam pasë riparu aparate fotografik, në qofë se të vjen një aparat që në atë kohë, aparatet më të zakonshme, në kohën regjimi tjetër, kushton edhe 40.000 lekë një aparat. Në qoftë se unë do të dëmtoja një aparat dhe bëshe i pari parushim, ishte barës me një televizor që ne ndronim ta kishim shpinë atë kohë. Nërsa sot kuptohet që një aparat fotografik i kalon 700-800 eurot. Në qoftë se flasim për atë kohë kur merresha me aparatet fotografik. Në qoftë se unë do të bëja një dëm, i bëja dëm tjetër me 700-800 eurot. Apo e thon ndryshe të shihnë në punën e sotshme sepse dashje pa dashje u limitu puna dhe unë jam kthy tek riparimi i syzave. Në qoftë se një palë syze bën 200-300 euro, dhe puna ime do të jetë dobët, do të thotë që unë ti bëj dëm. Përveç dëmit që i ka bërë vetes, që i ka thyr syzat apo i ka dëmtu për aq sa mund t'i riparoj unë, nëse unë do t'i bëj një punë dëmshme, ka të sigurt që këto do t'i hedhin plena, pra 200-300 euro do t'i hedhin plena.
Po qoftë edhe, në qoftë do të marrim rastin e një palë syzave optike. Më e lira shkon ke 100.000 lekë të vjetër, gjithmonë flas me termat vjetra se kemi mësuar për atë kohë. Dhe në qoftë se nuk do të bëhet ky riparim që bëj unë me një kosto 5.000 lekë të vjetra, 10.000 lekë, qoftë edhe 15.000 lekë, i bjen afërsisht 10% të shumës, 7 deri 10% të shumës një palë syzave të reja. Pra, në qoftë se dikujt mund t'i duket e shtrenjtë, është më e shtrenjtë shkosh të blesh syze të reja. Një marrëdhënie e përditshme me klientët që nuk janë të pak në numër, e ngritur mbi vështirësi dhe punë, por që jep kënaqësi, pasi është shpesh e shoqëruar me urimin të lumshin duart. Ata që kanë kalu një herë apo dy herë që kanë bërë riparime tek unë, arrin thonë të lumshin duart. Ka nga ato pastaj që i duket shtrenjtë puna. Duhet ta pranojmë që ky është niveli, dhe nuk mund të pretendojmë që çdo njeri në momentin e parë të vlerësoj punën. Me gjitha të jam i knaqur nga marrëdhënia që kam me klientët. Jam... Ashtë të vështirë kjo marrëdhënie? Ashtë tepër e vështirë. Po kur them tepër e vështirë, ka momente që e ndjen veten të shpaguar në mënyrë negative. Pra vjen tjetër dhe të thotë, po që është kjo punë ka i shtrejtë. Në fundë formit, çdo punë ka orët e vetat punës dhe këto orë pune duhen pagu, duhen konvertu në lekë. Në qofë se mund nuk delë kjo leku që do tjetoj, atëherë gjupa atë jam po punoj këtu. Me gjitha të, në përgjithësi mundohen të jemë i logjikshëm lidhe me çmimin, që edhe klientit ta kemë as vetes. Shansi jemi mirë, si që thash pak më parë, kjo është një profesion që nuk e bën dot kushdo. Dhe në jetën këshu kam zgjedhë profesione që ishin të rrallë. Kjo më ka dhënë satisfakcion edhe kuptohet edhe vlera monetare të përtjetur. Por, a do të dëshirom dhe mjeshtri të trashgon të këtë profesion sa të bukura që dhe të vështirë? Kam nipin tim, po është i vogël shumë. Janë këto fotografitë e nipit dhe të mbesës që kam bën këtu. Që ato janë gjitë e mi. Dhe, po të kisha mundësi, me knejsi do t'ja i për këtë profesion. Qoftë nipit tim, qoftë edhe, unë nuk i kursej mas kërkujt. Nuk është një profesion që unë e ruj, si disa profesione që e rujnë me fanatizëm monopolin. Në qoftë se dikush është i zotit, vita bëj, me knejsi jap këshilla s'ka asgjë të keqe. Në fund fundit, unë jam një moshë të shi që ja du të punoj edhe 10 vjet tjera. Zanati videt, nuk jepet, thot populli. Duke kujtuar vitet e vegjëlis, njështri topi, thot se kjo thoni e merë kuptim, pasi duhet shumë punë që të bësh një profesionist. Të shim nxitet një tem që kjo ka ndodhur 50 vjet për para. Drejtori i ndërmarjes, ku punon të i matë, që në ndërmarje kam punuar dhe unë, në lidhe me riparimin aparatëve fotografik, e thirin zyrë. Në atë kohë ka qenë drejtor Kadri Peku, a i vinte nga një zejtar, se ishte pucari, talentum, dhe thret babën për problemet që kishin për riparimin aparatëve fotografik të fotografëve ambulantë. Qoftë edhe aparatet e studiove që kishin të, që aty punon të i matë në studio. Dhe i thot, Gjemal të të kam mendu, thot që të marrësh një 4 po 5 djem apo në i vajzë, dhe t'i japësh zanatin, edhe kush nga këto t'jetë më i miri, ta... Dhe që këtu ndoshta mund t'ketë pak konservatorizm, po unë do t'a tregoj si që tregon t'i matë. I matë e njoj këtë bisede dhe i tha këtë kërkes të drejtorit, edhe i tha shoku drejtorit, tha unë e di, tha që zanat i villit. Nuk mund të paketoj zanatin tim, ta fus një pakot i vjetë një fjonë dhe t'i them këtu në 3-4 personave, urdhoni se keni peshjesh në unë. Pra, unë, si që kam vjedhë, unë duhet dhe ata ta vjedhë. Këtu është që se pasioni njërish, njërit e mija, unë mund t'ja japë, po mund t'ja japë dheja aqë sa mund të... Dhe, pa dash t'jem konservator në këtë mes, besoj që ka qenë e drejtë kjo fjalë që ka thani ma, se mu me ndash shumë vite të vegjëlisë, kur kam qenë i vogël, që unë i rrian kokë, dhe shumë nga aftësitë e ti, unë nuk i kam trashgu dot, sepse ishte i rralë në këtë drejtim. Ka qenë autodidak, ka qenë me një nivel shkollimi jo shumë të lartë, a i e thoshte me mburre që unë me 4 klasë shkollë që kam bërë, kam arritë këtu ku jam. Kishte një libër të trash që unë herë mas herë e shkletoja, në atë kohë nuk e mersha vesh italisën dhe nuk arrisha do të me kuptu shumë gjana. Po, me spjegimet që mi jepte, a ishte një, emrin e kishte ricetario industriale, dhe aty të ka i libër kishte shumë formula të punime kimiket metaleve, kishte shumë gjëra që mund bëhen përsa i përket si mekanikës, si kimis, fizikës, kishim një etazher që kishte shumë libra të babës, baba e thrasun.
dhe këtu unë kisha si për mekanikën, ato vegle që i ndërton dhe vetë se kishte një katalog të vegleve të saatësive, orëndajsave dhe të argjendarve. Dhe për çdo vegël që ai kishte, çdo vegël se nuk mund t'i bënte që të gjitha, po ato veglat që ai kishte shumë të nevojshme, i krijonte duke i pa, duke fantazuar tek ai libër. Plus pastaj kishte librat e fotografisë, ku un jam bërmos me aparatet fotografik, me punën e profesionit fotografit. Të marrësh të riparosh një aparat fotografik për dikë mund mos jetë e vështirë nga pikpamja mekanike, ama duhet njohësh mirë profesionin. Edhe këtë profesionin e kam marrë nga i mat, peshqesh, po themi. Si çdo subjekt tregtar, edhe ky aktivitet nuk i ka shpëtuar situatës së vështirë të krijuar së pari nga tërmeti i fundëntor 2019 e më pas nga koronavirusi. Pavarësisht se Finomekaniku arrin të sigurojë të ardhurat për një jetesë normale, tregon se duhet të jetë i kujdesshëm me çmimet pasi varfëria ekziston. Të them të drejtën, kanë qenë pauzat të gjata që kam qenë pa punë. Në radhë parë kur ishte problemi i tërmetit, u detyruam shkum në për hotele, si edhe shumë të tjerë, edhe ne patëm dëmtime në shtëpi, dhe kemi akoma, se nuk është vënë dorë, se jemi DS4, edhe u desh një periudhë e gjatë, që unë nuk a hapa dyqanin, për vetë, në radhë parë njerë gjëndën shpirtërore, se ne u shkatëru shtëpia. Pastaj edhe problemet tjera, që do dalësh në punë, njerëzit i gjenë të utum. Pastaj kur filloj pandemija, që ajo periudhë një muaj gjysëm gati që mëllë. Përsa i përket këtyre ditëve, në qofë se dhe jemi sinqertë, punë e ime është kërkuar, paka shumë si punë e mjekve që sot kanë volumin e punës, nuk do të qanë shumë. Nuk do të qanë shumë. Por, kriza ekziston, sepse kjo duket në mundësinë e pagesës që kanë njerëzit. Njerëzit janë varfër, ta pranojmë ta themi këta. Nuk kanë kapacitet për të pagu. Mundohem që t'jem sa më racional me çmimet, që të mos ta teprojmë. Megjithatë, përfundimi është i këndshëm se thotë jetë e lumshëm duhet. Një biznes i thjesht familjar, i cili ecën përpara edhe me mbështetjen e bashkëshortes. Pra një biznes familjar që ecën përpara. Unë jam i kënaqur. Sigurisht nuk bëjmë jetë luksi, por të përditshme ne kemi, të mirë. Bashkëshortja për mua është ideatorja e ndërtimit të këtij dyqani, sepse unë kam qenë tek dyqani që është këtu në Kara. Sigurisht, përsa i përket pagesës etj. Mora pranova të marrë një dyqan që në momentin e fillimit ishte i detyruar të marrë atë. Ndërsa, kur erdhëm këtu, në këtë dyqan, kjo ka qenë ideatore që do të bëjmë të kështu, do të bëjmë të ashtu, jo se unë nuk isha fantazi, por që a jërë themi ne, po mirë, do të ndalim më mirë, do të pranoj atë që thote, edhe me gjithë më më karëm mirë. Po të shifë një dyqanin, ka një pamje që besoj se, jo besoj, po kushdo nga shokët e mi që vinë këtu, thonë, paske po dyqan pokur. Këtë e them me kënaqësi. Vitet e fundit në vendin tonë janë shoqëruar me një rënje të interesit për mësimin e një zanati, duke u zëvendësuar me kryerjen e studimeve të larta. Këpucarët, orëndrejtësit, finomekanikët dhe shumë zanatçi të tjerë janë gjithnjë më të pakët në çdo qytet. Të njëjtin mendim ndan edhe profesionisti, duke mos e fshehur keqardhjen për shtukjen e zanatave. Do unë do të thosha që nëse do flasim për mësimin e lartë, para ca vitesh ka qenë juridiku që ishte bot, jo tabu, po ishte bot një mod. Pa e pam që edhe juridiku, sikur, mekanika është deket ushtirë. Po pra, po dalin inxhinjera, ka të zotë. Mirë po, jo gjithë do dalin inxhinjera dhe jurista. Pastaj, zërgat qitë, në që pëse do të them me term në zhargonin popullor. Zërgat qitë duen në gjithë moment. Unë po e them me keqardhje që nesër mbas 10 vjetësh do jemi zoti më unë që të punoj për moshën që kam, dhe kush do ta bëj këtë punë? Isha dhe do dalin në një që tjetë i aftë, dhe ta bëj kënaqësin nëse do të ta ke mundësinë të jap një këshill në gjë. Një këshill për të rinë të sotëm nuk ka se si të mungoj, të punojnë dhe ta duan punën, pasi në saj të saj mund të jetohet kujto. Puna sigurisht ka të mirët materiale, pra është kushti themelor i jetesës. Por puna duhet bëhet jo vetëm thjesht duke pa fitimin, duhet edhe për pasion. Me qëllim që fitimi të vijë pastaj mrapa dhe të vijë i kënaqshëm. Nuk është turp puna, është në ndërtim. Përkundërzi, unë admiroj atë që punon ndërtim se bën një gjë që unë fizikisht nuk e bëj dot. Pra është megjithmen për të heqë kapelen, kuptimin e mirë të fjalës. Apo nëse do të flasim për një profesion tjetër.
kam zili mekanikët, djemëtri që janë bërë mjeshtër e bërë talent. Unë njof elektronikën nga profesionit që kam bërë me riparimin e aparatet fotografike apo me makinerit fotografike. Dhe kur shof që njofin mirë elektronikën e makinave, duke të çuditshme edhe knaqem në të njëjtën kohë. Kështu që përgëzoj trit, gjithmoni i këshilloj që të futen në këto profesionet që kanë labirint të vërtet të vështira, po nuk ka gjë që nuk arrin. Një zanat në jetë nuk të lë asnjëherë pa bukë. Këtë thonjë që kemi dëgjuar shpesh nga të vjetrit, duket se po e vërtetojmë më së miri në ditët e sotme, ku mungesa e tyre është fakt në çdo qytet.